Buçi më bu Se mbaj mend. C H C H I. Bu C H I. E, po. E prure kokën më në fund. Më në fund të gjeta orarin, falenderojmë sekretares që na bëri të mundur një takim tek për tek me zotin Kondi. Mirë se erdhe në Buçi Podcast. Mirë se ju gjeta. Bëhet qefi që më në fund të arritëm ta bëjmë këtë podcast së bashku. Bukur, fort. Miq të dashur, ky është një mik i podcastit, siç jeni ju. Po edhe më shumë se ju. Nuk i dihet, kështu që do t'i digjni like e komente, nuk diskutohet fare këtë episode dhe edhe subscribe, më the të thash gjërat e tjera që nuk do ju bezdisin fare këtë episod me reklama. Orel, qa bone? Si je? Mirë, ja, sa mbarova punë kam pak, si shkoi dita? Dita plako ishte e mbushur jashtëzakonisht shumë, kishim shumë punë, moti ishte shumë i bukur, të qante shpirti gjatë gjithë kohës të merje, nxjerrje një karrige dhe një shishe birë për jashtë, ishte ai dielli aq i bukur, po që ça ti bëjmë avazin, që janë kalamajt, do punoj robi, s'ke ça bën. S'duhet mërzitemi tani, këto janë kushtet e Berlinit. Ti ke pas punë? Ke pas kërkesë? Mirë, mirë, kjo javë ka qenë pak e qetë, me thonë drejtën, jo shumë, po që në përgjithësi ti ndoshta më njeh më mirë se gjithë të tjerët, kështu që e di sa e ngarkohet. Po, busy man, prandaj duhet të blejmë çokollata sekretares, nuk diskutohet. Nuk diskutohet. Ore se do mërziten këta nëse e shtyjmë atë prezantimin përpara, thonë që ore vlla, kush është ky? Po ju se njihni turp ju vi. Do të thënë, po që gjithsesi, Aureli për mbi të gjitha është një miku im, për gjërat e tjera, se kjo është më e rëndësishme normale. Pastaj për mua të paktën. Për gjërat e tjera Aureli flet vet. Kush është Aurel Kondi? Suspancë. Okej, për të gjithë ata që nuk më njohin, unë jam Aurel Kondi, kam mbaruar informatikë ekonomike në Tiranë, prej 2018 ndodhem në Berlin. Këtu kam bërë një Weiterbildung ose siç mund ta quajmë ndryshe further education ose bootcamp për full stack software engineer. Edhe prej 2018 punoj si software engineer në një kompani, gjithashtu jam dhe një networker, për këtë më njohin shumica e Berlinit, le të themi. Jam, djali i eventeve të mëdha, le të themi. S'ka, jo, jo. Ajo është, le të themi, epiteti i duhur, epiteti më i gjindur, domethënë, më bukur nuk e kisha thënë dot as vet. Po plak, ke studiuar në fillim në Shqipëri, si ka qenë të studioje në Shqipëri? Të ka munguar ndonjë gjë, se ti e ke pasur, le të themi, pak luksin që shumë persona nuk e kanë, që ke bërë dhe një kualifikim jashtë, domethënë, dhe ke parë se si është mësimdhënia jashtë. Çfarë të ka ngelur kështu ndonjë fiksim nga ajo shkolla në Shqipëri që thoshe, ah, po ta kisha këtë do ishte më mirë? Nuk mund të them që më ka ngelur ndonjë gjë fiksim, po në sensin që shumica prej nesh e dim që si janë shkollat në Shqipëri, le të themi gjithmonë, mungesa më e madhe që mund të them që kemi pasur në universitet ka qenë thjesht pjesa e praktikës, për arsye sepse laboratorët ose vendet ku njerëzit mund të praktikoheshin, flas për fushën time, domethënë informatika, kanë qenë shumë të pakët në numër edhe nuk ta jepnin mundësinë që të rritesh, e ndryshe nga jashtë, Berlini që i ka të gjitha kushtet edhe mundësitë si e si të rritesh, po ajo që mund të them më shumë është çfarë më mungon nga universiteti, normalisht është shoqëria patjetër, kohët e arta që kalonim me çunat edhe me gocat. Kështu që në qoftë se do më vinte edhe një herë mundësia për të rikthyer, do ta bëja me gjithë qejf, pse jo. Wow. Ti zgjodhe të bëje bootcampin direkt mbasi mbarove, domethënë shkollën atje? Jo, unë në 2017 kam qenë për disa muaj në Stockholm, edhe mbas asaj u transferova në Berlin, kisha një shok të mirë këtu që më thoshte gjithmonë duhet vish këtu, duhet vish këtu. Ky qytet është për ty, e njoh kapacitetin tënd, çfarë ke bërë në Tiranë, për arsye se në Tiranë kam punuar edhe si PR për 4 vjet në një night club, shumica e njohin si Cinco Cavalli ose ish Matrix. Edhe pastaj kur erdha në Berlin 2018, thash, ok, le ta provojmë, erdha si gjithë emigrantët e tjerë normalisht. Vështirësia më e madhe ishte gjuha, kontakte nuk është se kishim shumë, njihnin vetëm 2-3 kokra, ndryshe nga dita e sotme. Po. Edhe ishte shumë e vështirë si fillim, po kemi kaluar gjithë ato që ka kaluar çdo njeri. Mos të qajemi tani të themi se poshtë urës nuk është se kemi fjetur normalisht, kështu që. Jo, jo, normalisht, po gjithsecili ka të vet atëre. Edhe fakti që nuk e fjetur poshtë urës nuk do të thënë që ka qenë çdo gjë fush me lule, kështu asfalt. E ke parasysh? Jo, patjetër, vështirësitë e veta. Sidomos ti e di më mirë se mua se ke më shumë se 8-9 vite në Berlin, kështu që është ai momenti kur vjen për herë të parë njerëzit shikojnë kush je dhe ti je komplet i çoroditur, nuk di nga merret treni, nga merret autobusi, kupton? Edhe O plak si ishte për herë të parë kur zbrite në fillim fare, domethënë, era edhe e kishe ndarë mendjen, "Ok, un tani jam këtu." Si të duk vetja? Kam një histori të lezetshme me këtë. Mbaj mend kur era për herë të parë, kisha qenë më përpara edhe në vende të tjera jashtë. Po kur erdha në Berlin këtu, ai shoku që më priste thjesht më nisi location që duhet shkoja te shtëpia, mbaj mend jetonim në Wittenau. Edhe kur zbrita në aeroport, thjesht hapa locationin edhe mora trenin në Brandenburg, asaj kohe kur ka qenë terminali i parë, edhe po ikja për shtëpi. Tani rrugës e ke parasysh ku ka qenë një stacion që të ndante nga ticket A, A, B, C, e nuk e kisha precën sepse nuk e dija dhe vjen një sirian, një djalë që donte të më ndihmonte, edhe kur e pa biletën time që kisha prej vetëm A, B, më thotë që e ke prej gabim, thotë duhet ta presësh A, B, C, thotë se zakonisht dalin kontroller edhe mund të hash gjop. Edhe okay, thash më ndihmoj ai, e ke parasysh pak e vështirë me këto makinetat. Edhe ma preu A, B, C pastaj, kurse për veten e vet nuk kishte prer fare. Edhe hypim Qa perle. Edhe hypim në tren, edhe doti që sa mbyllet era trenit, del kontroller aty dhe e thot përshëndetje djema, biletat ju lutem. Okej, nxjerr biletën time, unë çdo gjë okej. Ky i shkreti nuk ishte biletë. Jo. Edhe i kërkuan pastaj Ausweisin që ta kontrollonin normalisht. Edhe ishte nga këta sirianët, besoj do ke qenë nga këta që kanë ardhur me kohën, e ke parasysh që nuk kanë të ardhura që të blenë as bileta ose ku e di unë, janë thjesht refugjatët. Edhe nxorën jashtë nga treni, pas edhe merri shumë gjynaf që ai më tregoi mua, domethënë, shpëtova unë, po vetë ai e ngri gjop, kupton? Qa pe kjo është definicioni i mirit të tjerëve i keq i vetes, domethënë. Po, që na ka paguar 60 euro i shkret. Po e çuditshme, domethënë dita parë normalisht se në 2-3 ditët e para ishte ok, do dalim, do shikojmë ku do shkojmë. Po që ka qenë histori, domethënë ka qenë një periudhë gati 2 vjeçare le të themi që nga momenti që kam shkelur këtu ka qenë një periudhë shumë e vështirë. Pastaj mbas 2 viteve shumë gjëra ndryshuan, gjuha u mësua deri diku, kështu që çdo ditë në vazhdim vetëm lehtësohen gjërat. Kur erdhe këtu ti u futet direkt tek ai kualifikimi i bootcampi që përmendëm përpara apo kishe ca kohë që merresh me gjërat e tua? Jo, kisha disa kohë që kam punuar shumë punë të ndryshme dhe pastaj në një moment vendosa thash duhet të bëj diçka për jetën time, kam mbaruar një shkollë në Tiranë edhe pse jo, pasi mësova edhe pak gjuhën atëherë vendosa bashkë me një shokun tim të ngushtë që kisha këtu, që të vazhdoja një bootcamp, edhe prej asaj dite arrita atë që doja me pak fjalë dhe tani jam punoj në fushën time dhe jam shumë shumë i lumtur për këtë pjesë, domethënë. Kjo, edhe unë jam i lumtur për këtë pjesën plak, edhe unë kam një lloj krenarie personale, domethënë që shumica e rrethit tim miqësor ku ti bën pjesë, domethënë, po edhe një pjesë e mirë e të ftuarve që janë thjesht njerëz të njohur ose miq të largët, le të themi, të gjithë e kanë një lloj, le të themi, vetë arritje, kanë një farë lloj si themi, vetë ndërtimi të gjërave, që kam pasur periudha, kam mbaruar një shkollë, po ka bërë dhe punë të ndryshme, po s'ka punuar në profesion, po ka bërë këtë gjë, ka bërë atë tjetrën, edhe vjen ai momenti pastaj që është, le të themi, vetë iluminimi, që thotë që okay, ne i bëm çka kishim për të bërë këto gjëra, domethënë tani erdhi koha për të bërë diçka tjetër, edhe i futesh në rrugë, ja del, domethënë me sukses edhe vazhdon pastaj me ato planet e tjera. Ajo është e bukur që ke ardhur nga zero dhe je dikush i sot, le të themi. Kjo është arritja dhe suksesi që ti krenohesh me veten tënde, kupton? Shumica e të tjerëve kanë ardhur shumë ndryshe, kanë ardhur me shkolla, kanë ardhur direkt në punë, po kjo faza që kemi ardhur si fillestar dhe kemi arrit diku tani më bën të ndihem shumë mirë. Ma ama se na jepet, shiko, në fillim duket pak gogol gjëja, domethënë se duket që o po boja do bëj këtë, e kupton, do ishte mirë po të kisha direkt një punë, do ishte mirë po të kisha direkt atë shkollën etj etj, domethënë, po kur e shikon tash, që shikon çdo gjë nga mbrapa, automatikisht ose le të themi automatikisht. Hajde, po themi në përgjithësi, në shumicën e rasteve, domethënë, deri diku nga që je i sprovuar si njeri ke kaluar disa gjëra, domethënë, në mënyrë pasive të bën një çik më të aftë se sa një shumicë që i ka pasur gjitha gjërat e kopsitura që fillim. Kur i ke prekur të gjitha fushat e Berlinit, atëherë nuk ngec në asnjë vend, kupton. Pastaj ka të bëjë dhe shumë. Pjesa networking që mund ta flasim në pjesën e dytë, po networku është shumë i rëndësishëm, vëlla, nëse ti nuk njeh njerëz, domethënë je komplet i humbur. Domethënë ka dy njerëz, ata që kanë shumë lekë dhe paguajnë për gjetur diçka dhe ata që nuk kanë lekë ose kanë diçka, po nuk kanë nevojë sepse i njohin ata persona, kështu që varet si je, kupton, është shumë e rëndësishme që të njohësh njerëz, të paktën në emigrim, shqiptarët normalisht, si për të mirë, si për të keq, i ke gjithmonë në krah edhe t'japin ato ndihmesat e tyre, kështu që besoj është shumë e rëndësishme kjo pjesë. Shiko se pavarësisht ne do e diskutojmë edhe gjatë bisedës, domethënë gjatë gjithë kohës do përmendet kjo pjesa, po që formimi i rrjetit, domethënë edhe krijimi i një farë lloj rrjeti rreth vetes, domethënë si me qëllim, si pa qëllim, është diçka që fatkeqësisht jo shumë persona e kanë. Ose le ta themi më saktë. Për ta thënë më saktë, janë të rrallë persona, domethënë që punojnë aktivisht për të ndërtuar një rrjet. Edhe po ashtu të rrallë janë dhe ata që kanë në rrjet, e kupton? Po këta që punojnë aktivisht për të krijuar rrjetin, ku unë besoj që ti bën pjesë, domethënë, janë vërtet persona shumë të rrallë, janë persona është si një farë lloj dhuntie, siç mund të ketë dikush që i bie pianos edhe fyellit, domethënë, dikush tjetër është e ka dhunti, është people's person, domethënë, që merret vesh me njerëzit, di të flasi, nuk i vjen zor, se sigurisht, sidomos kur je edhe i vogël, për shembull, normalisht edhe turp ke, siklet, gjëra, ke parasysh kush jam unë, çfarë ti them, çfarë ti bëj, kështu që e ke parasysh duket një moment e ngatërruar, kështu që është një perk shumë i madh kjo që ke si person ti. Po, do me thënë, ti je pjesë e shoqërisë time, tani dhe të gjithë ata që janë pjesë e shoqërisë time më njohin për këtë gjë, kështu që unë e kam pasur, do me thënë, mendoj që është diçka e lindur, le të themi, kam qenë gjithmonë ky personi super ekstrovert, nuk kam qenë kurrë introvert, nuk kam pasur problem kurrë që t'i flas një njeriu, qoftë ai nivel më i ulët ose më i lartë. It doesn't matter, në një moment ti mund t'i flasësh kujdo dhe aty tregon veten kush je ti kur ke do me thënë kur ke guximin që t'i flasësh kujdo, mos ti jesh ai tipi që ndihesh indiferent ose ka pasur shumë njerëz që kam njohur që kanë marrë pjesë në për disa evente kur shkonim atëherë në fillim në këto meetupet që ishin international, edhe rrinin nga një orë, një orë e gjys në bar ose në vendin ku ishim, edhe kur i pyesja që hë, si të duket, me kë fole, ai thoshte me asnjë. Edhe unë që e pyesja i çuditur, po si me asnjë, valla, për çka ke ardhur këtu? E okay, pa është pak e vështirë. Edhe unë, tamam, nuk arrij ta kuptoj dot botën e tij, kupton? Më duket shumë e çuditshme dhe i them vetes ndonjëherë, po pse valla, kaq e vështirë është që të flasësh me njerëz, kupton? I mendoj këta njerëzit që nuk i flasin tjerëve si, do me thënë, është kjo që thu ti që o e ke ose ke, kupton? O je o si je. Edhe unë mundohem që t'i shtyj njerëzit gjithmonë që e shiko, foli, bëj, foli, bëj, po që janë disa persona që nuk munden, edhe është diçka që nuk Shiko, përveç se persona, të ndalemi pak te kjo pjesa, domethënë se është tejet e rëndësishme, domethënë, sidomos për ne që jemi larguar larg shtëpisë le të tjere dhe na është dashur domethënë që të miksohemi me njerëz të tjerë, si në punë apo ku dëgjohen, pak rëndësi ka. Okay, është siç është pjesa domethënë që e kanë të lindur by definition, domethënë, është edhe pjesa që e kanë komplet anën e kundërt, domethënë që janë taze fare. Po janë një pjesë e madhe, le të themi, ose le të themi diku te gjysma e gjithë popullsisë mendoj unë janë diku në mes, domethënë janë njerëz që jo domosdoshmërisht janë introvert, por mund të jenë të turpshëm, mund ta kenë pak siklet atë pjesën e fillimit, domethënë edhe ndron dhe kjo. Po. E, janë pak të ndrojtur edhe në qoftë se do kishte diçka për të thënë, nëse ti do ishe mentor ku dëgjoni një studenti apo një gjë, si mund t'ia shpjegosh diçka të tillë njeriu që shiko se është gjë që duhet ta bësh, mund ta bësh kështu, mund ta bësh ashtu, mos ke turp, domethënë si, në qoftë se ty për shembull do të vinin në krye të pesë studentëve që vinë këtu në mënyrë vullnetare të bëhesh mentor, do thoshin, "O vlla, ti do i mësosh ta si të çajnë në jetë", domethënë, po thjesht pa mjete, pa resurse, le të themi materiale, po me resurse të tilla, me dije, me përvojë etj etj. Si mund t'ia shpjegosh një njeriu, domethënë, që të krijosh një rrjet është e domosdoshme, edhe më kryesore pastaj që s'është aq e vështirë. Pyetje e bukur kjo, më pëlqejnë pyetjet e tua zakonisht. Ideja është që mendoj që gjithmonë pjesa që arrin t'i flasësh tjetrit ka gjithmonë një rrjet përpara. Ti ke një rrjet të vogël që nëse ti mundohesh të kalosh atë rrjetën, nëse ti e bën një herë, dy herë, tre herë, është pastaj bëhet normale dhe nuk e ke më atë ndrojtjen. Edhe gjithmonë kur jam shoqëruar me persona që nuk i kam pasur aftësitë për t'i folur dikujt, ose edhe kur kemi dalë jashtë në përbare në Berlin ose ku e di unë, gjithmonë jam munduar që t'i shty që thjesht të flasin, domethënë mundohesha t'i mbushja mendjen që ej, po foli një se nuk ka problem. Foli një herë, foli një herë dhe në momentin që nuk i mbushej mendja, nuk i mbushej mendja, pastaj kur fillonte ti fliste, është diçka që bëhet automatike, kupton? Do s'do, nëse ti flet një herë, dy herë, tre herë, pastaj e rëndësishme është edhe përgjigja ose feedbacku që merr mbrapsht, kupton se nëse merr ndonjë përgjigje kështu ku e di unë dramatizuese, do më thënë që ti te ajo e dyta nuk e mendon fare që ti flasësh, kupton, sepse personi ta flet shumë keq. Po është si në gjimnaz, si në gjimnaz kur donim të flisnim gocave, domethënë, është të vret shumë ajo pjesa, domethënë kur merr refuzim në fillim shikoj, dhe ajo është gjë që duhet kaluar burrë, kupton. Normalisht. Po. Edhe Ok, ne po flasim tash se i kemi kaluar 2-3 gjëra domethënë dhe i dim, po që është problem vërtet i madh domethënë, sidomos për djemt, sidomos për djemt që janë edhe shqiptar domethënë, e ke parasysh është një gjë që vërtet shumë le të themi e madhe si gjë që duket sikur të bie ku dëgjon burrëria apo e tjerë e tjerë, ku në fakt është thjesht një interaksion që nuk ka as fitim as humbje. Ose mund të ketë fitim, domethënë, po humbje s'ka. Po disa njerëz kanë frikë nga përgjigja negative, kupton, dhe ky është gjithë problemi i madh. Unë mendoj që nuk duhet të kesh frikë, qoftë ajo pozitive, qoftë negative, kupton. Në qoftë se ti nuk e provon, kurrë nuk do ta dish se çfarë do jetë përgjigja, kupton? Kjo është shumë e rëndësishme. Kështu që ti gjithmonë duhet ta provosh më herën e parë. Në qoftë se ti mendon që ok, ajo e zëm ose ai do thojë jo për diçka, atëherë je i djegur, kupton? Kështu që më mirë ta bësh se sa mos ta bësh. Atë thua. Jo në xhep e ke domethënë, çfarë do humbësh? Ti e di që jo do jetë, po mos ta provosh, kështu që do ta provoni. Po që natyra njerëzore është shumë e vështirë domethënë për ta shpjeguar mënyra se si sillen njerëzit, kështu që unë nuk njoh shumë njerëz introvert, me thënë drejtën, pak te shoqëria ime shumica e njerëz intro, ekstra, më fal, ashtu si je edhe ti, domethënë që i flet çdo njeriu, kështu që unë me këta njerëz rrethohem, të them drejtën, nuk është se kam pasur shumë të bëj me njerëz që janë intro, edhe nuk, jo se nuk dua të rri me ata, po thjesht nuk e di, më duket pak e çuditshme disa herë, kupton? Kështu që më pëlqen gjithmonë të jem me tipa që flasin, njohin, bëjnë, tregojnë. Ja ta eksplorojmë çik këtë pjesën, domethënë. Po të kishe një lloj vlerësimi në një farë lloj përqindje, domethënë që sa persona introvert ke njohur, po flasim për atë pjesën që janë domethënë vërtet shumë të vështirë për t'u çarë, që janë tamam si një kokërrare. Po. Domethënë sa nga këta nga të gjithë ata që ke njohur, po nuk po flas detyrimisht për rrethin miqësor, po më shumë për me të gjitha organizimet apo njohjet, bootcamp, dreqi shejtan, çka mund të ketë gjëra nga brapa, domethënë kanë qenë një pjesë e madhe apo një pjesë relativisht e papërfillshme? Nuk e di, mund të them diku te 15% ose 20% maksimumi. Që është një pjesë e vogël. Është weird domethënë se unë jam i bindur që ti minimumi një herë e ke provuar domethënë që të flasësh me njerëz. Jo, unë zakonisht e kam këtë dëshirën që kur e shikoj që është shumë intro, domethënë mundohem t'i flas edhe mundohem ndonjëherë që të zbuloj nga ai personi edhe them po pse kështu. Edhe normalisht që secili shpjegon atë karakterin e vet, po jo jam kështu, se kështu më ka ndodhur, se nuk kam qejf, e ke parasysh dhe mundohem që ty te bota e atij X personi, edhe ndonjëherë është totalisht shumë e vështirë ndonjëherë them pse po i futem kot, kupton? E ke parasysh se unë s'kam lidhje fare me këtë person, kështu që unë dua një person si unë që të përshtatem. Po që, okay, është disi kështu e lezetshme domethënë kur merresh, edhe jam munduar gjithmonë që t'i zbuloj njerëzit, po që aq sa kam pasur mundësi. Ke dëgjuar ndonjë në histori weird plako? Kështu kanë këta lloj individësh? Edhe po të kem dëgjuar nuk janë për podcastin e Buçit. Kjo ishte pyetja e duhur. Shikoj. Ne miq jemi intelektual, respektojmë privatësinë e tjetrit, qysh e dini ju. S'ka shaka. Patjetër. Plako Bootcampi, si përkufizohet kjo puna që bën ti tash, domethënë? Që se të pyeti njëri se shi, ne unë, edhe një pjesë e madhe e njerëzve, domethënë, nga gjërat që sa fillon me coding, me gjëra, me kompjuter, për shembull, them të drejtën, jemi të paditur, e kupton, edhe shumë gjëra kur njerëzit i thonë gjithë ato punërat për shembull që lëvizin e të mirë paguara, remote etj etj, jo domosdoshmërisht neve e kuptojmë domethënë se çfarë bën individi direkt domethënë. Edhe kjo është pyetja. Në lidhje me bootcampin mund të them se domethënë nga eksperienca që kam pasur pak në këtu në Berlin, jam shumë i sigurt, ndoshta jo të gjitha bootcampet, po gati 80% e bootcampeve janë totalisht scam. Domethënë, mendoj që një person që ka dëshirë të mësojë programimin, do mësonte shumë më mirë në qoftë se shpezonte, le të themi, 2-3 muaj me një programues që është senior në këtë rast, se sa të bëjë një bootcamp që është për 1 year, kupton? Nuk e rekomandojmë domethënë. Jo, është për, domethënë me atë që kam kaluar si eksperiencë edhe nga miqtë edhe shokët e mi që e kam bërë më përpara, është Totalisht nuk ja rekomandoj njeriu, thjesht shpenzim lekësh. Kështu që mendoj, nëse ke dëshirë mund mësosh edhe në shumë website që janë nëpër internet, në YouTube. Domethënë, çfarë ke dëshirë, mund ta mësosh vetë kur vjen te programimi, kështu që. Po si ka mundësi që këto qëndrojnë edhe mbajnë në këmbë, domethënë janë të suksesshme edhe marrin akoma njerëz apo janë thjesht njerëz, domethënë, që i duhen letrat, i duhet diçka? Jo, mendoj që këto mbizotrojnë akoma për arsye sepse janë korporata e parapunës shumë të fuqishme, janë të lidhura me shtetin edhe, ashtu siç e di, janë të sponsorizuara nga Agentur für Arbeit ose Job Center, kështu që deri në momentin që paguan shteti, dikush merr një bootcamp, shkon një vit atje, mëson diçka, ndoshta nuk mëson 100%, po mëson 40% ose 50%, varet edhe nga individi. Atëherë pse mos të vazhdoj? Normalisht që vazhdojnë edhe rriten, normalisht me teknologjinë edhe me ndryshimet që po vinë në botën e digitalizimit është totalisht, domethënë, numra. Unë mendoj që programuesat janë bërë si kamarierë tani, kupton? Nëse i mban mend kamarierët që kanë pas juridiksat dikur. Juridiksat në Tiranë, njësoj mendoj, kupton, shumë po shtohen, po ku do shkojnë? Ky është problemi, kështu që. Kjo është një frikë e madhe kur tani kur dëgjon të gjithë këto ato kinezin, kisha dëgjova më para ca kohësh, dëgjova edhe një dy tjerë që po thoshin që ideja është që ne po mundohemi të bëjmë një lloj programimi që të jenë human, që mos të ketë njeri edhe me inteligjencë artificiale, domethënë që të ketë sa më pak, domethënë, human input. Edhe në disa rrjete, domethënë, është qarkullon një farë lloj ndjenje sikur kjo është kështu, ishte dikur up and coming, tani është going, domethënë, tani është diçka që thjesht po fillon të largohet prap. Në lidhje me AI mund të them që normalisht që teknologjia, domethënë, sa po vjen edhe po rritet, po nuk besoj që do vi një moment që mund të na zvendësoj plotësisht. Normalisht që është bërë shumë e vështirë për position, qoftë si je junior, që të gjesh një vend pune, patjetër. Edhe po ndihmon shumë ata që janë senior, për arsye sepse ti mund të futesh në Chat GPT edhe të pyesësh diçka, edhe mund të futesh në Bing ose kudo, ka shumë platforma dhe tools tjerë që mund t'i përdorësh. Po që nuk besoj që do vi aq shpejt ose aq kollaj momenti që nuk do kenë nevojë për ne, patjetër. Bëje mirë, bëje vetë, siç e bën dora njeriu, s'besoj që ka për ta bërë roboti, sido që të jetë. Interesante kjo pjesa. Sepse unë e flas për të, domethënë, se normalisht një pjesë e gjysh dhe të Buçi Podcast normalisht janë të rinj, po flasim për një pjesë diku të 20% për shembull, që janë nën moshën 19-20 vjeç, edhe më janë pikërisht ata persona që kanë filluar një shkollë ose do të fillojnë një shkollë, domethënë, edhe është një trend jashtëzakonisht shumë spektakolar në Shqipëri, domethënë, e kupton, për të bërë programmer, I don't know, coder, software developer, front end, back end, unë se di se si, unë as nuk e di se çfarë janë, domethënë, thjesht i kam dëgjuar se e kupton, ai shumë trend është gjëja, domethënë, sa që edhe unë si njeri që jam i shkëputur nga gjëja, i kam dëgjuar. Ti ke bërë pak Pascal tani, mos gënje për gjithë dëgjuesit. Po unë kam bërë Pascal dhe kam qarë, po ideja është që të mbaj mend unë gjë. Asnjë lloj. Po, sidomos në Shqipëri tani edhe me punën remote, unë kam gati 2 vjet që punoj nga shtëpia, edhe në Shqipëri njoh shumë çuna që bëjnë nga dy punë, që kanë projekte si me Europën dhe me Amerikën, marrin dy rroga, fitojnë gati 4500 euro neto edhe mirupafshim, do me thënë, nuk kanë çfarë e duan Gjermaninë ose Europën në fund fundit, sepse janë të vendi tyre, fitojnë lekë më mirë se ne këtej edhe kështu që kjo E mirë, po shiko, fakti që ti ke një 2 3 persona të zgjuar e të suksesshëm, domethënë, nuk e anashkalon faktin që janë diku për çdo një nga ata janë 400 të tjerë, domethënë, që presin radhën. Po, patjetër. Okej, nuk më them që janë gjithë çunat, po them që ka shumë personazhe që punojnë nga dy punë dhe marrin rroga shumë të mira sot e kësaj dite në Tiranë, kështu që. Po. Do të thënë, le të themi si përmbledhje të kësaj pikës së shkollimit, ti thua që në qoftë se ke një farë lloj interesimi, domethënë genuine, ë, genuine, sa bukur e thash. Një farë lloj interesi të sinqert, domethënë, për të mësuar këtë, se vërtet të intereson dhe është vërtet e sheh veten, ti thua që është më mirë të shpenzosh resurset në diçka tjetër ose në një lloj mënyre tjetër se sa po të bësh kështu bootcamp, se më the tash. Në qoftë se ka bootcamp që janë super professional edhe, ku e di unë, paguash shumë lek, varet sa lek, se edhe unë bootcampi im ka kushtuar diku te 30K, kupton, kështu që nuk është se ka kushtuar pak, po ta marrësh tamam tamam. Edhe ah, domethënë ti e ke te pjesa tek sa kushton me performancën, çka të jep në fund, domethënë nuk janë vlen. Në këtë kështu e kishe. Patjetër, se nëse ne mbaj mend, te klasa jon kemi qenë diku te 27 student. Domethënë gati 30 student, herë 30K i thon 900K, herë 20 klasa i thon 1.8 M, kupton? Kështu që po ti bësh llogarit, imagjino sa fitojnë ata dhe ça marrin studentët në fund fundit, kështu që mendoj që varet dhe ku i shpenzon, varet ku i paguan ato lekë, varet çfarë bootcampi është, kupton se jo të gjithë mund të jenë niveli i fundit, le të themi, ose ku e di unë. Nuk është se dua që ti disinformoj njerëzit, unë flas thjesht për eksperiencën që kam kaluar dhe për personat që njoh. Domethënë shokët e mi që kanë bërë të njëjtin bootcamp ose E, normalisht duhet të bësh si për shkollat e larta, por edhe ne kemi bërë research, sa na kanë plasur të kokës kur kemi filluar. Kështu që më e njëjta gjë është, duhet të pyesësh një çik vërdall, duhet të shikosh ca reviews, ca gjëra, mundësisht eksperienca personale, domethënë do ishte më mirë akoma që të kesh dikë që të thojë të vërtetën nëse si ka qenë etj etj, domethënë e kërkon atë. Po që interesante kjo pjesa domethënë për të vajtur me një tjetër që është gja në fushë dhe e ka bërë përpara, domethënë sepse ne e ke parasysh atë që thoshin baballarët apo pleq në Shqipëri, domethënë që i vete ustai nga mbrapa i merr zanatin edhe në këtë lëpa buke etj etj, më the thash, domethënë në fakt për një pjesë shumë të madhe të profesioneve, domethënë sidomos le të themi këto që kanë pjesë të bëjnë me menaxhimin, që mund të flas, domethënë se të tjerat unë nuk është se i njoh në detaj, nuk mund të flas me aq rrjedhshmëri, po ke bërë shkollë, ke plasur kokën normalisht, domethënë student mesatar kam qenë ose le të themi pak më mesatare, okay. Profesionin edhe punën, përditshmërinë, domethënë e kam mësuar le të themi në 95% të saj nga inxhinieri Thomas Jani, që nuk na shikon se është gjerman edhe nuk e kupton se çfarë po flasim. Po që gjithsesi e përshëndesim edhe ishin domethënë një volum shumë i madh informacioni, një volum shumë i madh mbi sistemin, domethënë se si funksiononin gjërat me përditshmërinë e tjera e tjera që nuk ishin përmendur asnjëherë në asnjë lloj faqe të asnjë lloj libri apo teze apo skripti që ne kemi pasur domethënë në universitet. Se po flasim për universitet, po flasim për TU, po flasim për bojt, nuk po flasim për gjëra domethënë që nuk janë të kualifikuara apo që nuk janë le të themi të njohura, po flasim ato që kanë standarde mbar botërore, që njihen diplomat kudo, edhe përsëri atë pjesën e le të themi përditshmërisë të punës, tamam punës që do bësh, domethënë, e mëson me kalimin e kohës nga dikush tjetër, domethënë që është babai yt profesional ose mamaja jote profesionale në një mënyrë figurative. Shiko, lidhur me Berlinin, domethënë dhe me këto universitetet shtetërore, unë nuk është se kam eksperiencë, nuk e kam mbaruar shkollën në shtet këtu, po ideja është që me çfarë kam pyetur dhe ato informacione që kam mbledhur është që këtu ndryshon shumë fare nga Shqipëria, valla. Këtu të jepet shumë mundësia që të praktikohesh, të jepet shumë mundësia që të gjesh sallat e duhura, të punosh me njerëzit e duhur, të marrësh ndihmat e duhura, kupton? Është shumë ndryshe. Unë mendoj që është si dita me natën tani. Ti ke pasur dhe podcaste të tjerë lidhur me arsimin në Shqipëri edhe besoj që nuk ja vlen fare që të flitet, është komplet një zero e madhe, kupton? Lloj-lloj skema që kanë profesorët në për më mirë mos ta flasim këtë temë. Më mirë mos ta hapim atë kutinë e Pandorës, domethënë se na kanë ngrënë shpirtin. Jo, është e vërtetë, domethënë. Këtu vërtet vetëm gjë që është e vështirë këtu është pjesa vetjake, domethënë që këtu edhe nga që në gjimnaze për shembull ose në shkolla të mesme e çfarë do lloj të jenë ato, domethënë edukimi i karrierës është i vërtet edhe ekziston edhe bëhet, kështu që ata deri diku e din se çfarë meseleje po i hyn, domethënë, kurse ne që kemi ardhur, normalisht na është dashur shumë punë, na është dashur shumë eksperiencë, kemi dështuar në ca gjëra etj etj. Para përgatitja këtu është aja, domethënë është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme. Edhe nëse kemi pasur këtë në Shqipëri, çfarë para përgatitjes ke pasur, nuk e di fare, por thoshte filani, kjo është gjë e bukur ike, ke parasysh. Po ma mendja mbasi e ke ditur, mbasi e di se çfarë do studiosh, mbasi e di e vendos në çfarë lloj forme do ta studiosh, a do ta studiosh në shkollë të lartë, do ta studiosh në universitet apo do ta bësh studim dual, domethënë, nëse ti e ke të qartë këto gjëra dhe i ke vendosur këto gjëra që normalisht unë s'dua të përsëritem se kemi folur edhe në episode të tjera, pastaj është e thjeshtë, domethënë, nëse ti do të bëhesh dikush që është i fortë shkencërisht, domethënë mund të shkosh në një universitet zotëri i dashur edhe për gjitha kërkimet ke bazament, ke njerëz që janë të interesuar për të bërë ato e gjen infrastrukturën. Nëse ti do të hysh biznesit e të punosh në privat, domethënë siç e kam bërë unë, mund shkosh në një shkollë të lartë, edhe janë më të vogla, ke më shumë mundësi për të thelluar në pjesët e tua, domethënë dhe ja gjen rrugën. Ka disa shprehje që mund të kemi dëgjuar, domethënë kur kemi qenë në Shqipëri të tipit që s'ka si shëndetësia në Gjermani, s'ka si shkollat në Gjermani, po kur vjen këtu edhe e provon vetë del në disa përfundime. Lidhur me temën që po flet, jam shumë i sigurt që Në qoftë se je i aftë dhe ke talent, këtu mund të bësh dikush dhe këta ta japin mundësi vërtet. Do me thënë, kësaj gjëje i qëndroj vërtet. Është sepse fundja je në një vend, je në Europë, kupton, nuk është se je në Shqipëri që duhet të paguaj babi 5000 euro që ti ta marrësh vendin e punës ose ku e di unë. Këtu në qoftë se ti tregon talent, përkushtohesh, ditë punosh, ditë ju tregosh atyre se cili je ti në të vërtetë, unë mendoj që ti mund t'ja dalësh edhe mund të bësh dikush. Edhe kjo është opsioni më i mirë, edhe kjo mund të jetë këshilla që mund t'ju jap atyre shqiptarëve, të cilët të pakët që kanë ngelur atje. Edhe pse ndoshta duket si një thirrje që lëreni Shqipërinë dhe hajdeni këtej, po mendoj që ata që kanë talent mos ta djegin veten atje, sepse është gjynaf i madh. Po. Shumë e qartë, shumë e pastër. Plako, ke ndonjë projekt aktual, ndonjë gjë të bukur që ke bërë kohët e fundit? Kemi shumë projekte. Për momentin po punoj në një dating app. Është një dating app, quhet single.al. Si fillim dua të falenderoj Kristin, i cili është kreatori i këtij appi, edhe që më ka dhënë mundësinë të punoj bashkë me atë. Është një dating app që ne kemi ndërtuar për diasporën shqiptare, për arsye sepse diaspora sa vjen edhe rritet normalisht. Është një dating app ku ti, nuk e di, besoj e di Tinder ose Bumble që përdoren në Europë. Unë? Jo, ç'ne, unë s'përdor ato gjëra, s'di gjë unë ato. S'di nëna juaj nga këto. Nuk di gjë nëna juaj. Mund të them që është same si Tinderi njësoj, do me thënë është vjen në dy gjuhë, është në shqip edhe në anglisht. Dhe normalisht që aty folësit janë shumica e tyre, gati 85-90% janë shqiptar. Edhe menduam që, do me thënë, është ideja më e mirë si t'i lidhim ose si shqiptarët të qëndrojnë të bashkuar me njëri tjetrin, kupton? Do me thënë, është një mënyrë ku ti mund të njohësh persona me kombësinë tënde, me që flasin shqip, ku mund të krijosh lidhje serioze dhe mund të ruash traditat. Aplikacioni është ndërtuar që në vitin 2017, po kemi qenë pak mbrapa me pjesën e marketingut, edhe besoj nga ky muaj do filloj marketingu i vërtet për single.al. Është pothuajse është përrallore, pothuajse epike, do me thënë, që ti qëndron karakterit edhe siç ke qef në jetën e përditshme të bashkosh njerëzit, do me thënë, dhe ti ngacmosh edhe ti shtysh, edhe punon edhe nga pjesa teknike edhe inxhinierike, do me thënë, si në këtë pjesë punon për një app të tillë që i bashkon njerëzit, do me thënë. Kjo është një thirrje thirrje beqarëve. Kjo është thirrje për Uliadin, sepse mbaj mend te një podcast që keni bërë bashkë, Uliadi ka thënë kërkoj nuse, kështu që Uliad, të erdhi dita valla. Po pra, a sa e bukur do jetë, sa e bukur do ta jesh marketing person. Ku do e gjej nusen Uliadi? Single.al. E rast është spektakolare, spektakolare. Po. Uliad, kjo është një challenge, zotëri i dashur, dhe duhet t'i përgjigjesh, do me thënë, me shkrim, madje, kështu që do të gjejmë nuse, do s'do ti. Atëherë mund të tregoj pak më shumë rreth single.al-s. Kemi gati 50.000 shkarkime dhe deri tani janë diku te 100.000 users që e përdorin aplikacionin. Mund të jap një shpjegim se si mund ta përdorësh. Normalisht mund ta shkarkosh free, është falas, pa pagesë, po në qoftë se do mund të kesh dhe një account premium, ku opsionet për bërë match me personat e tjerë do të jenë më të larta dhe ka një çmim shumë modest, diku te 12 deri në 18 euro në muaj, kështu që është diçka që mendoj çdo kush do ta paguante. Edhe normalisht që ju a sugjeroj, besoj do gjeni dashurinë e jetës. Na vijnë akoma mesazhe që thonë "Përshëndetje, gjeta dashurinë e zemrës time, shumë faleminderit." A, plako, të ka blerë njëri këpucë që shi blihet në blerësit në Shqipëri? Sa këpucë do më ishin bërë, po të më kishin blerë vërtet. A, pa, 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 kështu vëmendje, miq të dashur, vëmendje. Në qoftë se jeni single, ë? Edhe nga dëshira po të jeni single, po edhe nga halli, do me thënë, e keni një Një e mirë e single.al-s është që ti mund të futesh në aplikacion dhe mund të kërkosh persona që ndodhen në rrethin tënd në Berlin, mund të vendosësh një perimetri, le të themi 20 kilometra, dhe mund të gjesh persona që flasin shqip në Berlin, ose nëse do mund ta vendosësh në gjithë Gjermaninë, kupton, ose ndoshta edhe në Shqipëri, nuk ka rëndësi se ku, po kjo është e sigurt që ti mund të kërkosh persona nga Shqipëria që ndodhen në qytetin tënd dhe mund të flasësh. Do ka diçka për të gjithë, domethënë, me pak fjalë, domethënë, që nga do ta duash nusën ti, zotri, e ke te single.al, e ke gati. Mund të kërkosh edhe nëpërmjet preferencave, nëse ajo është. Ku e di unë, bricjapi mund ta kërkosh si një bricjap ose Bricjapi, ua sa kisha pa dëgjuar si fjalë bricjapi. Përshëndesim të gjithë bricjapët, na bëni komente. Spektakolare, spektakolare. Edhe sa kohë ka që është në treg aplikacioni? Aplikacioni ka gati 3 vjet që është në treg. Është krijuar, siç ta thash, në 2017, po 3 vite ka që po punojmë rreth aplikacionit edhe presim që të ecim shumë më përpara. Po. Deri tani jeni të kënaqur me mendja me inputin e outputin. Patjetër, me mesazhet e njerëzve të cilat janë falënderuese dhe kanë zgjidhur punë deri tani, normalisht që na shtyn dhe na motivon për të ecur akoma më përpara. Shefti shumë mund të jetë një ndër aplikacionet e vetme shqiptare, domethënë që ka një ranking shumë të mirë në Google, në qoftë se ti je në Shqipëri ose në qoftë se je tani në Berlin, në qoftë se do ta përdorësh me VPN shqiptare dhe të shkruash në Google lidhje serioze, aplikacioni i parë ose website i parë do të dali single.al, kështu që është spektakolare. Po puna plako është e vështirë, të bësh diçka të tillë, ma kërkon koordinimin si nga kreatori me të gjithë ata, ë, e goxha e komplikuar, ë. Patjetër, është pjesë e punës, le të themi, kupton, është pjesë e programimit që po nëse ulesh edhe do të nxjerrësh një produkt, domethënë, besoj që mund t'ja dalësh patjetër, nuk është se ka ndonjë gjë të vështirë sot e kësaj dite. Spektakolare. Shumë mirë, ju urojmë shumë suksese single.al, djalit që ti përmendë përpara dhe Aurelit personalisht, për të gjithë të interesuarit në Spotify edhe në YouTube, në description ose në përshkrim, e thënë shqip, do gjeni linkun që do ju çoj direkt për ta shkarkuar aplikacionin që në qoftë se ju jeni të interesuar. Po, ndoshta edhe një promo kod ata që shkruajnë Buçi Podcast do të kenë 50% ulje. E la stopa pure file, e shikon kështu që nxitoni, miq të dashur, nxitoni, shkarkojeni single.al, jepe promo kodin Buçi Podcast edhe bam, e shikoni kurseve, ap, edhe ke më shumë lek për first date, e kupton që ta bësh të magjishme fare, e kupton? E ku ka më mirë? Kafe ti pari. Urdhë? Që ti paguash ti kafe ti pari, jo ajo. Po pra, po. Është e mirë menduar, no miq, që kupton, shiko, ka menduar filani për çdo lloj detaji të mundshëm, i je flak fare, domethënë, kështu që mos nguro direkt për single.al dhe jemi flak. Të rrethon kjo, plako, ti ke një kështu, ke si një re, si një re, thash me dy r, si një re, domethënë që kudo që vete e ke me vete dhe je gjatë gjithë kohës rrjet, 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 rrjet. Je gjatë gjithë kohës duke lidhur njerëz, domethënë duke organizuar gjëra, hajde merre këtë të bëjmë këtë, të bëjmë atë, domethënë është goxha e bukur kjo. Mendoj që njeriu shkon gjithmonë atje kudo, kupton? Kështu që nëse kjo është diçka që unë e bëj me pasion edhe më pëlqen, unë aty do qëndroj gjithmonë edhe jo më kot jam këtu, le të themi, sepse është diçka që më pëlqen, dua që t'i bëj gjithë shqiptarët bashkë normalisht, edhe pse është shumë e vështirë. Me eventet tona që kemi pasur rreth grupit, rreth komunitetit shqiptar Illyrian Brains, ndoshta shumica prej jush. Po, aty do të dilja edhe unë te Illyrian Brains Berlin, domethënë, se normalisht do s'do ti, domethënë, je fytyra, je le të themi ajo shield, parzmorja e Illyrian Brains Berlin, domethënë, pasi ke investuar një kohë goxha të madhe, domethënë, pavarësisht se edhe ne që jemi pjesë, le të themi, të tjerë që bëjmë organizime, domethënë, sidomos të kohët e fundit, se përpara ti e ke menaxhuar që një zot e di se si ke menaxhuar, ta bësh gjithë vet, domethënë, por që duket që ka një farë lloj interesi që nuk është normal, në kuptimin e mirë të fjalës, nuk është normal, domethënë që është që i kalon disa gjëra, i kalon disa le të themi racionalitete ose subracionalitete që njeriu i bën thjesht nga të përtuarit, nga që s'ka kohë, nga që ka këtë gjë tjetër, po ka këtë, ka atë, kupton, edhe mund të lëj gjëra më njanë, po vihet re, domethënë te ti që e goxha i investuar, domethënë, edhe më intrigon pak ky fakt, domethënë. Kur je bërë pjesë, si e ke marrë vesh ti që ekziston diçka e tillë? Atëherë do të të jap një përshkrim se si ka nisur gjithçka. Mbaj mend që ka qenë para një viti, domethënë, edhe dua ta përshëndes personin, është Adriani. Edhe ti e njeh, Adriani është një ndër software Përshëndetje Adrian, bëj like edhe koment. Luanim një ditë futboll, si çdo të diel që luaj me çunat këtu në Berlin, edhe duke folur aty më tregon që është një grup që quhet Illyrian Brains, mund të marrësh pjesë thot. Edhe unë isha shumë kurioz, thjesht doja ta dija çfarë ishte Illyrian Brains. Qa është kjo valla? Edhe më thotë që kështu kështu mblidhemi, thotë, bëjmë evente çdo muaj, më tregon kemi një komunitet shqiptar, thash patjetër do kisha dëshirë shumë, thjesht më jep emrin e personit që duhet kontaktoj. Edhe ditën tjetër kontaktova personin e duhur dhe prej asaj dite jam organizator i Illyrian Brains për Berlinin edhe koordinator për gjithë qytetet e Gjermanisë. Për arsye se Illyrian Brains shtrihet diku në 7 qytete në Gjermani dhe normalisht në 38 qytete tjera në gjithë botën. Kështu që mendoj që është komuniteti më i fortë dhe më i madh i profesionistave shqiptar. Do me thënë ne jemi diaspora. Është diçka që e kam pasur qef edhe që nga dita që kam marrë pjesë, edhe kjo është arsyeja që ti edhe përmende më sipër që ku i gjen energjitë ose pse harxhon kaq kohë. Është diçka që thjesht më duket sikur nuk harxhoj kohë dhe pse jap gati 50% të kohës time në Illyrian Brains. Punoj fort për grupin, normalisht ti e di shumë mirë prej disa muajsh edhe ti pjesë e organizimit në Illyrian Brains Berlin. Edhe e di si është punosh me njerëz edhe sa e vështirë është që të krijosh evente muaj për muaj, ndoshta edhe dy herë në muaj, domethënë kemi arritur të bëjmë edhe dy evente në muaj për arsye sepse kemi shumë njerëz, edhe kjo na ka shtyrë që me që kemi shumë njerëz t'ju japim mundësinë të gjithëve që të vinë në takime dhe prandaj i kemi ndarë takimet një në fund të muajit që është official nga Illyrian Brains, edhe një në mes të muajit që zakonisht deri tani kemi marrë disa tema të ndryshme që kemi organizuar, si eventi para fundit që kemi bërë me çunat për Tech Talks, që kishim gati 24 pjesëmarrës që ishin gjithë të interesuar në fushën e tekut. Po që le të themi deri tani na ka ecur mbar, po rritemi edhe besoj që jemi në rrugën e duhur. Patjetër. Po, unë të falenderoj, do me thënë që edhe më ke kontaktuar, edhe më ke ftuar të bëhem pjesë e kësaj, është vërtet diçka shumë e bukur, do me thënë edhe normalisht edhe unë besoj te kjo gjë, edhe mua më vjen shumë mirë që diçka e tillë ekziston, do me thënë, edhe normalisht është kënaqësia ime personale që të jem pjesë, le të themi, jo vetëm një ideje, po edhe një projekti afatgjatë, do me thënë që në thelb fundamentalisht është diçka e mirë. Nuk ka diskutim që është diçka e mirë, nuk është këto kanë gjërat, këto gjërat sublime, domethënë edhe kur bëhen me gjithë qejf edhe me energji të pashteruara, domethënë që nuk ka asnjë lloj tensioni, kanë këtë perkun gjithmonë, domethënë që del diçka e mirë, që është e vështirë të gjesh diçka negative, është diçka që kur, të gjithë ata që janë pjesë vetëm përfitojnë. Domethënë edhe nuk kanë asnjë. Kështu që ju ftojmë, nëse ti je një profesionist në Berlin, dikushi mund të na kontaktosh edhe unë njoh dikë që mund ta bëj. Patjetër, atëherë networku që kemi tani në Berlin është goxha i madh. Edhe kjo është fal punës edhe të organizatorëve, kështu që do doja t'i falenderoja të gjithë organizatorët e Illyrian Brains Berlin, në të përfshirë dhe ti, për punën, sepse secili nga tyre ka dhënë kontributin e tij edhe kjo është diçka që vërtet na ka ndihmuar për të arritur në këto përmasa që i kemi çuar eventet tona. Kështu që mendoj që kjo ka qenë gjëja më e mirë që kemi arritur bashkë në Berlin që të rrisim, për arsye sepse në çdo moment, në qoftë se dikush ka nevojë për një programues, për një arkitekt ose për një doktor, te grupi jonë jepet gjithmonë zgjidhje, kështu që është ajo, nuk është dating app, po është një app tjetër ku mbledh shqiptarët së bashku, kupton? Kështu që kushdo nga ne që ka nevojë për diçka e merr zgjidhjen shumë më të shpejtë, ndryshe nga njerëzit e tjerë, të cilët nëse nuk do të ishin pjesë e këtij networku, do i duhej shumë që të pyeste njërin, që të kalonte të pyeste tjetrin dhe të merrte pastaj një përgjigje, po me Illyrian Brains besoj që i merr përgjigjet shumë shpejt. Po unë dua të rrëfej diçka nga personale. Patjetër. Është diçka pse unë kam zgjedhur, domethënë, kam zgjedhur. Pse unë jam pjesë, e thënë shumë thjesht, domethënë, e kësaj gjë. Kur unë kam ardhur në Gjermani, një diçka e tillë jo vetëm që nuk ekzistonte, po as nuk i kishte kaluar në mendje në njeriu. Normalisht ne kur pinim bira, domethënë, apo kur shikonim kështu te shkolla që mblidheshin jo ruse, jo bjelloruse, kupton, na binte pika, thoshim siç e kemi ne në fillim, domethënë që u bën këta, pse ta kemi këta, mos ta kemi ne. Normalisht që i kishim këto lloj gjëra, domethënë, por nuk kishim asnjë lloj infrastrukture, nuk kishim asnjë lloj nisme e tjere e tjere, dhe kjo gjë vihet re, sidomos domethënë kur je i ri, sidomos kur të duhet diçka, sidomos kur je student, e kupton, të duhet dikush që të lidhesh më pas, të duhet një komunitet. Ore, Edhe në fundi fare, nëse s'të duhet as inxhinier, as arkitekt, mund të duhet thjesht dikush, valla, do të takosh disa shqiptar. Aty fillon çdo gjë, e kupton, nga humaniteti, nga njerëzillëku, domethënë. Ti do të ndihesh mirë diku dhe çdo gjë tjetër pastaj vjen nga pas. E kupton, çdo gjë tjetër, si lidhje profesionale, ti mund të gjesh mentorin aty, mund të gjesh dikë që do të mësoj profesionin, siç e the ti përpara, mund të gjesh dikë tjetër që mund të gjejë një punë. Pikërisht. Ose atë, e ke parasysh. E kupton, po që nëse s'e gjen atje, e gjejmë te single.al. Kështu që ideja është, domethënë, që unë e kam ditën që unë e kam marrë vesh, unë kam pasur mbrojtjen e diplomës për këtë gjë. Ne mbaj Unë kam mbrojtur diplomën atë ditë, domethënë, në orën 9, në orën 11 kam filluar me të pirë, edhe në orën 7 miku i Mario, që e përshëndesim se është Patreon i Puçi Podcast, që gjejmë rastin të falenderojmë, ta marrë çik të kohën, të falenderojmë të gjithë Patreonët e Buçi Podcast, që do dalin tani këtu, te kjo pjesa këtu poshtë. Dhe sa që shiko plako, është diçka, mblidhen profesionistë shqiptar, të shkolluar bashkë me njëri tjetrin, dhe kjo gjëja quhet edhe Illyrian Brains, kështu që është dopjo për ty, kështu që duhet të vish se s'bën. Edhe unë e mbaj mend, nuk kam qenë esull, kur kam ardhur, domethënë, edhe kam pasur, ja kam kaluar jashtëzakonisht shumë mirë edhe që atëherë vendosa, domethënë, që okay, unë do vi te kjo gjëja sa herë të më jepet mundësia, pastaj normalisht ne u bëm me shokë etj etj, filloi hapja, demokratizimi, decentralizimi etj etj, edhe tani jemi aty ku jemi, ku bashkë me shumë të tjerë, domethënë, jemi organizator të Illyrian Brains, kështu që okay, faleminderit për këtë gjë, gjë e parë, domethënë, që më dhe mundësinë për të. Edhe unë dua të pyesja në fillim te gjeneza e gjithë gjës, domethënë, okay, ti vajte herën e parë. Që herën e parë u bëre organizator, si vete Robi, nga hera e parë që vete si guest, domethënë, si mik, si i ftuar apo e tjerë e tjerë, si pjesëmarrës, vendos që do e bëj unë këtë gjë, domethënë, si të lindi ideja? Jo, ideja ishte që të them të drejtën, edhe lidhur me atë që çka përmende më përpara, ti ke ardhur shumë më herët se mua në Gjermani dhe normalisht që atëherë edhe shqiptarët kanë qenë më të pakët, edhe normalisht që nuk do t'i shkonte, mendoj, mendja dikujt që të hapte, le të themi, një Illyrian Brains, kupton, ndoshta ka pasur grupe të tjera patjetër dhe ndoshta ti dhe unë nuk i dim sot e kësaj dite, po mund të ketë qenë grupe që mund të ketë qenë me 15 veta, 20 veta maksimumi, kupton, nuk ka qenë një gjë big. Po me kalimin e kohës, pak në këto 5 vitet e fundit, normalisht që shqiptarët janë shtuar shumë, edhe lindi kjo ideja, që ideja ka lindur nga Milano, sepse atje është krijuar si fillim, po unë kam qenë gjithmonë i idesë që unë dua të jem me njerëz, e kam shumë problem që mos të jem me njerëz, kupton, dua që të kem shumë shoqëri, të njoh shumë njerëz, kupton, më ndihmon kjo për të ecur përpara, është person social, domethënë. Është personaliteti im. Edhe hera parë ku mora pjesë dhe më duket se dhe ti ke qenë atë ditë, domethënë ka qenë dita e diplomimit që ke pasur ti. Ai ka qenë dhe eventi i parë për mua, me sa mbaj mend. Wow, unë se dija këtë për shembull. Po, ai ka qenë eventi i parë dhe për mua dhe unë thjesht erdha aty, para meje ka qenë dikush tjetër që ishte organizator për qytetin e Berlinit dhe pastaj më kaloi mua organizimi, kupton, edhe ishte diçka që e mora me qejf, se e dija që do ta bëja dhe ja ku e solla, kupton. Domethënë, nuk më duket si punë, më duket thjesht si një pasion ose si një diçka që mund të bëj në kohën e lirë shumë mirë, kupton, edhe kjo ishte rruga. Pastaj është sa të futësh këmbën, nëse fut këmbën edhe jep pak përkushtim edhe punon fort, besoj që mund të arrish patjetër. Kështu që unë mendoj që deri tani është në rrugën e duhur. Spektakolare, spektakolare. Në qoftë se ju jeni të interesuar, miq, të jeni pjesë e një, le të themi, ore, nuk kemi nevojë fare të jemi modestë. Është, le të themi, kemi krijuar një farë lloj ajke të mërgatës shqiptare, edhe normalisht ne me shumë dëshirë do donim që ky rreth të zgjerohej me njerëz të mirë si juve që po na dëgjoni, domethënë, dhe të aftë për diçka. Kështu që nëse se keni interes, mund të na kontaktoni gjatë gjithë kohës edhe do ju bëjmë të mundur lidhjen. Pak rëndësi ka, normalisht është më thjesht për ne të dy, nëse ju vini në Berlin, po kudo që të jeni, domethënë, mund t'ju referojmë tek persona të tjerë. Po që nisëm sublime plak, e kupton, është më pëlqen si që edhe shpresoj të vërtet, domethënë, që të krijojmë një farë lloj ngrohtësie tek të gjithë ata që janë në pjesë e kësaj gjës. Shpresoj që vërtet, domethënë, të japim maksimumin tonë gjatë gjithë kohës, jo se ne nuk e japim, ne Të gjithë. Shiko, e di ai lart, domethënë, se siç je ti që the që në fillim përpara që isha në punë plak, e kupton, punova deri kaq e deri aq, edhe unë, edhe një orë e gjysmë në trafik etj etj dhe prap merrem me gjërat. Normalisht ne po japim maksimumin, po shpresoj që edhe të pritet nga pjesa tjetër, domethënë atë lloj mënyre edhe të jetë rruga jonë për të arritur tek qëllimet tona, domethënë sa më e thjeshtë. Këtë vërtet e shpresoj edhe ta uroj ty personalisht, po edhe të gjithë neve. Unë mendoj që mund ta realizojmë me personat që kemi pjesë në organizim, në grupin organizativ dhe me gjithë ata që na mbështesin gjithmonë dhe me fjalët e mira që marrim, se fundja na intereson dhe kjo, na duhet një feedback pozitiv që shiko se po e bëni mirë ose shiko se po e bëni keq ne dhe ne të bëjmë ato lëvizje që duhet të bëjmë. Po besoj që po ecën shumë mirë dhe nga muaji tjetër, tashmë mbas një viti që kam marrë Illyrian Brains këtu në Berlin, që kam qenë pjesë e organizimit, kemi menduar që të fillojmë me të ftojmë personazhe kryesor, personazhe nga bota e tekut ose nga bota e nuk e di, arkitekt ose njerëz të ndryshëm që janë profesionistë. Njerëz post akademik, njerëz të formuar, të shkolluar etj etj. Kemi dëshirë që t'i ftojmë, edhe në qoftë se njihni dikë që do të donte të ishte pjesë e eventit ton, atëherë mund t'i shkruani Buçit ose mund na shkruani në LinkedIn ose në Instagram dhe patjetër që jemi pro kësaj. Spektakolare. Plako, cilat janë planet për të ardhmen, afatgjate kryesisht? Si për Illyrian Brains, po edhe për gjërat e tjera që folëm përpara. Planet. Atëherë planet janë shumë, unë zakonisht nuk kam qejf t'i tregoj planet për arsye sepse sa herë që i kam treguar, kur nuk janë realizuar. Kështu që nuk e di a Nuk do i tregojmë. E lëm, e mbyllëm. Fap, Ledio të lutem, nuk ka nevojë. Nuk i bëjmë jinx. Sa mbaj mend, kemi folur te Tavolina Podcast kur jemi mbledhur me çunat një temë të tillë me fatin, syrin, qimen edhe ku e di unë, kështu që Po, ai person folur për bestytnit, zotërinë të dashur në description, linku i episodit Tavolina Podcast, do kënaqeni fare. Po që mund të them që të paktën dhe 5 vite të ardhshme e shikoj veten shumë më lart se sa jam tani dhe besoj do të arrij këtë gjë me patjetër. Po besoj që ta urojnë të gjithë miqtë tanë të Buçi Podcast, edhe ta uroj edhe unë personalisht. Ishte kënaqësi miku im, shumë faleminderit që kishe këtë bisedë me mua, e kupton? Nesër do të shkruaj të pim një kafe personalisht për gjërat tona, që mos i marrin vesh gjitha këta. Patjetër. Unë të uroj gjithë të mirat dhe jashtëzakonisht shumë suksese, miq të dashur. Ky ishte episodi i Buçi Podcast. Këta janë njerëzit që Buçi Podcast ju sjell. Ky është niveli i bisedës në Buçi Podcast, kështu që mësoni sepse nuk e ulim pjacën në asnjë lloj sekundi. Kështu që like, subscribe, comment, bëuni Patreon të Buçi Podcast. Këto episodin që juve po dëgjoni në gjitha rrjetet free si Spotify dhe YouTube ka dalë diku te le të themi një muaj përpara në Patreon. Kështu që mos nguroni, mbështeteni Buçi. Si që Buçi ju paguan kafe tek single.al ose kafen tënde, ti paguan kafen e asaj. Paguajeni birat Buçit edhe jemi zjarr. Kisha edhe diçka të fundit që doja ta mbyllja. Normalisht duke të falenderuar ty për mundësinë që më dhe që të ishim bashkë në këtë bisedë të këndshme. Doja të thoja edhe unë atë shprehjen time të fundit që nuk ka rëndësi se sa fort punon, në fund të ditës të duhet fati me vete. Nuk e mbyll dot më bukur se sa kaq, kështu që ky regjistrim mbyllet këtu miq të dashur, edhe na ndiqni në episode të tjera. Bashkë mirupafshim. Buçi më bu C H C H I. Bu C H I. Po.